përmend me elementin e rëndësishëm që një musliman, një namazli, një adhuru si Allahun ta zëgjë du të me pas, e ajo është qka vizita e farefisit, lidhja farefisnore, që shpesher, fatkesisht si pasoje ndikimeve të huja, edhe ne kemi ra në gjestët që ata i bajnë. Duke pas bollëk në dunjo, duke i pas të mirat e kësaj dunjoje, i harëjmë obligimet që i kemi ndaj farefisit tonë. Dhe gjithë kjo është si pasoj e përzirjes tonë me jo besimtartë, sepse dashte apo s'dashte, me automatizëm njeri o përfiton gjeste dhe sjedhem nga ai me cilin jeton. Dhe gjitha këto janë çështje që na her pas heri duhet këshillu njëri tjetrin dhe pyet sa na e mbajmë lidhjen farefisnore. Me gjitha këto mjetet bashkohore, që janë të lira dhe na e lehtësojnë komunikimin me farefisin, na e lehtësojnë bollëki i dunjos edhe ndihma që duhet bërë ndaj tyre. Me gjithat, na kanë marë për para sjelljet e huja dhe jemi ndikun nga ata. Dhe për këtë shak besimtari nuk duhet haru kur lidhjen e farefisit. Thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, siletur rahmi, me usulun bi arshir rahman, men wasalaha wasalahu Allah, men kataha katahu Allah. Thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, lidhja farefisnore, është lidhur në arshin e Rahmanit, është lidhur për arshin Allahu Azza wa Jall. Që që në rëndësin e kësaj, men wasalaha wasalahu Allah, kush e mban lidhjen farefisnore, është afër kryusit të vetë Allahu Azza wa Jall, Allahu e mban afër ti. A ka mërzi dhe piklim pas afërsis me Allahu Azza wa Jall. Dhe gjithë kjo si pasoj një vejpre dhe një gjesti shumë të thjesht, shumë modest, lidhja farefisnore. Asë gjënë nuk të kushtan që lidhjen farefisnore edhe nëse e largë, ta mbash me një telefonat njerë në jaftë, njëherë në mujtë. Pa marë parasysh se sa është i largët dhe i afërm, ti e kje atë farefis lidhjen me te dush ta mbash. Nëse donë që ti jesh afër kryusit tante, Allahu subhanahu wa ta'ala. E nëse je afër Allahu të azogjel, kur të arish këtë afërsi, nuk ka kush të argon nga aji. Dhe nuk ka kush të mërzit më pas kësaj. Ama fatkecia kësht, men kata aha, kata ahullah. E kush e shkëput këtë lidhje, Allahu azogjel atë njëri e shkëput nga vedvetja. E shë musliman i devotshëm dhe i mirë, namazdi i sjellshëm, bamires me këtë dunjon, ama farefisi me vite se kanë dëgju zërin ati. Farefisi me vite se ka pa ftyrën ati, nga se nuk ka shku me i vizitu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e dini fort mirë se një pjesë të farefisit të ti, i ka pas mushrik, me gjithat i ka vizitu. Me gjithat i ka këshilu, me gjithat ka ndejtë afër tyre, dhe kur nuk është dorëzu nga thirrja e tyre. Asnjëherë, derisa edhe mas vdekjes, se Ebu Talibit i cili vdiq si mushrik, i pëlcit ke zemra nga mërzia e madhe, pse migja e tij me vdek si mushrik. Derisa edhe e meritoi qertimin Allahut Azza wa Jall, kur i tha, innaka lan tahdi man ahbabt, walakin Allah yahdi man yasha. Ti tha Muhammed, nuk ke mundësi me udhëzu kanë dëshiron ti, por se udhëzimi është në dorën Allahut Azza wa Jall. Derisa edhe e qortoi Allahu Azza wa Jall për mërzinë e madhe dhe pikëllimin e madh që e pat, për shkak se migja i tij nuk u udhëzu. A e mërzit ndonjëherë pse vllai jot nuk falet? A ke qajë ndonjëherë pse daja jot nuk falet? A ke sin ndonjëherë në telefon dhe me thon dy fjalë të mira për hir të Allahut Azza wa Jall? Apo David jot ka qenë qortim? Kjo është lidhje farefisit, që ti mi qenë dyrë të Davidit kundrejt tyre, që ta krysh obligimin dhe tyre si musliman, që ti e shafër kryusit të ndë Allahu të Azza wa Jall. Vallaj nuk i ka hi një muslimanit, i që di ka kuptu dinin, ka kuptu sunnetin, ka kuptu
fejnë Allahun të zëngjel, ata të shkuputën nga lidhja e farefisit. Ta shkuput lidhjen e farefisit, sepse kjo në vetë është mëkat, sepse kjo në vetë është gjuna, i cilin mëkat dhe gjuna rezulton me shkuputin Allahut nga afërsia e ti. Thotë Allahu Azzawajal, wa idh akhadhna mithaqa bani Israila, la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba. Sepse lidhja e farefisit është rregull dhe parim i Allahut Azzawajal prej krijimit të Ademit alayhi salam. Tek gjithë ummetet, tek gjithë pejgamberët ka ekzistuar lidhja e farefisit dhe është urdhër hynor. Thot Allahu Azzawajal, edhe kur e morëm besën nga Beni Israelët, që të mos e adhurojnë asken tjetër për pas Allahut Azzawajal, edhe e morëm besën që ata ti respektojnë prindërit, e pas respektimit të prindërve, e morëm besën se ata kanë me bon lidhjen farefisnore, kanë me bon lidhjen farefisnore, kanë me vizitu dhe nderu dhe respektu farefisin. Që qënjo vlezër, bile dhe tek Beni Israelet, ka qenë urdhër, dhe Allahu Azzawajal ka bu bes lidhje me ta, se kanë me majt lidhjen farefisnore. Dhe kjo regull është të gjithë ummetet, por veçantit e ummeti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që na sot jemi pjesëmarrës në atë fjallën ummet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu Azzawajal ka nderu, të ka bo ummet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të ka vequ me këtë epitet, si ka mundësi një ummet i ti të mos mbaj lidhjen farefisnore. Si ka mundësi një ummet i ti që këtë lidhje, këtë adhërim të madh ta lënë më shpine. Me qëfar të drejtë e kina me thonë se na jemi ummet i ti, kur familjarët e tonë janë musliman, të cëtë zonë besën Allahut Azzawajal, pasojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me gjithat na për çështje shumë banale nuk jemi afër tyre. Për çështje sepse na jemi ndiku nga jo muslimant, e kemi bo shkoputin e lidhës farefisnore. Thot Allahu Azzawajal, wa idha hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Thot edhe kur të prezentojnë në ndarjen e trashëgimis, edhe kur të prezentojnë në ndarjen e trashëgimis, kur ndahet trashëgimi mes familjarëve, të afërmit edhe jetimët edhe të varfërit, por i përmend të afërmit të parët, familjarët. Sot kur prezentojnë familjarët në atë mëxhis, në atë ndarje të pasurisë, jetimët dhe të varfërit, farzuquhum minhu, jepnu diçka nga trashëgimia edhe atyre, edhe pse nuk janë trashëgimtar, edhe pse nuk kanë hise me Kur'an që me trashëgu, ama nëse është i afërmit i jot, jepi diçka, thot, farzuquhum minhu, kardhën jepnu një pjesë, një hise të vogël nga ajo pasuri që ju jeni duke nda. Wa kulu lehum kaulem ma'rufa, edhe thunë atin dhe fjallë të mira, fjallë të urta, fjallë devotshme, sepse është farefisit, është gjakit. Edhe ti si musliman, edhe pse ai nuk trashikon nga pasurie që e duke trashiku, dush me i dhonë diçka nga ajo pasuri, për me tregu dashurinë e madhe që e kenë ndaj ti, që me i tregu se edhe pse ai nuk trashikon këtë rast, me ambo me dije se ti afër mi imi dhe zemra e ti që të zbutet dhe të donë më shumë e më shumë. Ne fatkeqësisht ndihmojmë gjithë dunjos, ndihmojmë gjithë muslimanve, ama harrojmë të varfërit e tonë që i kemi nga farefisi. Harrojmë të varfërit e tonë që i kemi gjak, që kanë prioritet në ndihmën që du të drejtun kundrejt tyre. Për këtë shkak muslimani duhet të caktojë prioritetin në jetën e tij. Gjitha këto po i përmendi për shkak se jetojmë me një zaman që jemi përzime jo musliman. Jetojmë me një kohë që dashma pas dashëm, ndikimet e huja, traditat e huja dhe moralet e huja po na bën ndonjëherë pjesë përbërëse të moralit tonë dhe traditës tonë. Që gjithë kjo të mos mbetet kështu, neve her pas heri duhet të këshillojmë njëri tjetrin në këto cilësi hynore
të cilët i kemi trashëguar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot Allahu azza wa jall në ajetin kuranor, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Ajet të cilën ajet çdo xhumon dëgjoni. Thot me të vërtetët Allahu urdhëron në drejtësi. Urdhëron në drejtësi. Pra është urdhër i prerë nga ana Allahut azza wa jall. Wal ihsani dhe mbamirësi. Urdhëron edhe mbamirësi. Wa ita'i dhil qurba. Dhe Allahu ju urdhëron çka? Mi ndihmu farefisit. Mi ndihmu farefisit. E kjo obligim, për kësha këtë djetartë, kur kanë borë nditjen e prioriteteve në sadaka dhe në dhënje të zëqatit, kanë thonë një pari cilë e meriton sadakan dhe zëqatin, është farefisit. Ata janë të parit. Du ishë së parjarë me fillu prej tëre, që ta mbajsh lidhën farefisnore. Që të të regojsh afërsinë tënde të ndaj tyre me vepër, me dinarin tënd që e ke, me sjelljen tënde që e ke, me fejnë tënde që e ke. Që të regojsh se ti e afër mi ti dhe t'ja bësh me dije se ti atë çka e nderon dhe respekton më shumë se të tjerit. Kjo është element i rëndësishëm në fejnë tënde, sepse lidhja farefisnore është lidhje cila është e lidhur për arshin e Rahmanit, për arshin e Allahut subhanahu wa ta'ala.